بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Të dashur vlezër besimtar, pra pjeqja e radhës sa në shtot një gjallë dhe thot hoxhi nderuam, thot kam një pjeqje, thot baba jem nuk i ka mush ala di muj që ka vdekën, mirë po shumë ngusht kam qenë me ate be hoxh, edhe shumë si shok kam qenë me ate, shumë e kam deshtën, e si cili e do bëbën e datë normal, thot po shumë e kam deshtën, thot edhe e me se prënat pëkaj, po mdallin lotët, po mërzit në bre, thot edhe njoni pi familjes një haxhin një natë ke edhe i kalzoj nana që po mërzit në një daj për i dalarve, tha mëskajt, mësë mërzit shumë se dënuat në varë baba, tha thot këtë gjalli, thot e hoxh me më spjegu pak, me më kalzu, shka, a është e vërdet, vëllezër të dashur, edhe ti, vëllaj i mirë, gjalli i mirë, elhamdulillah që po mërzit që, elhamdulillah që e pas e dashtën babën, inshallah Zotit takon në gjennet me ate, me babën, edhe ati dikuj që i ka vdek nana, dikuj e vladët që i ka vdekën, vlaznit, motot, inshallah Zotit me gjithë në takon në gjennet, ja Rabbel Alemin, e kajtë mja është rahmet, e kajt mja është mëshirë, e kajt mja është e mirë, që të një tha Resulullah i Omerit, ja Omer, inneha rahme, rahmet është, vetë Muhamedi sallallahu sallam i ka kajtën, këll i vdish gjalli i vetë, Ibrahimi, i dullin lotët, i than shokët e vetë që ishin prezent, i than, ja Resulullah, edhe ti pëkana, edhe ti lotët për dalina, tha po, tha po më dalin lotët, tha se e kam pas gjallë, e kam deshtën, tha zemra pëkana, për mërzitët, zemra për mërzitët. Tha sini po lëtonë, tha punë nuk thomë atë, jashta që atë që ka desh zoti, ajo ka shku në vend. Nuk thomë diçka që e idhënon zotin, ama me kajtë, po më dalin lotët, se jam njeri, zatëm vëti gjallë edhe gjithë ne që jemi, që po ndëgjojmë, nëse nuk kanë, bini mas vetës, nëse nuk dalin lotët, këtë këtë dhese baba, këtë dhese nana, nuk mërzit është, atëherë, bini kësaj zemrës mas, edhe thuj që ka ka që s'po kanë, që s'po mërzitët, që s'po lëtojnë si, që ka, se shka e forcon zemrën e banë guri, shka e banë zemrën guri, e bojnë gjunat, mëkatët e bojnë, dashnia mas dunjajës, mas mallit, ta forcon zemrën, kërkan nuk e shep, jashtë asem vetëm mall pasoni. Elhamdulillah, që lëtojmë dë nere, e ku të lëtojsh, banduat e zotë, o zotë, gjenetin banjam nasip, o zotë fale, babën teme dhe nanën time. O Allah, se s'ka njërë pa gjunahe. Gjitha gjunahet, kështë në thuj, gjitha gjunahet, gjitha në kësan lëkët që i kanë bo, ja, robë banja vafe më këtërat. O Zotë knaqit të tej. O Allah, gjennetin banja më nasib. O Zotë për atë që janë mundu për neve, jep ju të mira për hirë dhe ndërë të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alihi wasallam. Dhe për fund e përmendi rastin Hatijës, kër i ka vdekë Kasimi. Hatijë radiallahu ta'ala anha, hinë Resulullah i sobe pa të kajtën, i tha, Resulullah Hatijës gryzë vetë, tha, oj Hatijë, oj gru, pse po kanë, tha Hatijë, radiallahu ta'ala anha, kështu tha, tha ja Resulullah, hennet lubejnetu, li Kasim, oj dashmi zotit, ka ardhë koha, Kasimi kapitamel të nana e vetë, kapitamel, tha ja Resulullah, ka ardhë koha, kohën e ka me pitamel të unë, tha edhe kur për mënoj që unë nuk e kam më në prejnë kra, ta shtrëngoj dhe të pje tamel të une, e ashtë në varmën, to ka hi, edhe pakaj, më dëllin lotët, tha Allahu, më paskon e ndalushme, Resulullah i kështë thonë, mëskaj se nuk banë, mëskaj se nuk banë, se, kur është ndalushme me kajtë, me i shkoq teshat, me i shkoq gjepat, me i shkoj flokt, me thonë, me një gjega, me thonë, ja rob, kum gjepë, se më more mu, që tërkush ka pas 5,000, 6,000, jam mirëshja ati, një, jitë shimpens, nuk u ma ke qa me atë, mundi një për malë qatë më more, me thonë që shështon, pse bashmu, që kjo është gjuna, këtë ka ndalu, kësi gjega me bon, e ka ndalu Resulullah, tha, Gjibrili ardhë, tha, ja Muhammed sallallahu sallam, inna Allahe, ju kry u kësë selam, Zoti po të shonë selam ti, edhe hati që s'kallzoj, mësë mërzitët se aja është tena, Kasimi gjalli, këtë mirat ja i ka, ja, ja, Muhammed, kalzoj më smërzitë se i ka kitë mirat këto. Nëse do, ja hek i perdën të shofe sa mira, sa rahat është djali. Fa, Hatijë radhe Allah të alanha. Fa, jo, fa, ja, Rasul Allah, sadakallahu, sadakar Rasul. Fa, jo, i dashmis Zotit. Atë që e ka thënë Zotit, e besoj. Dhe atë që e thëtë pingamiri Zotit, edhe atë e besoj, nuk kam nevoj. Andaj, inshallah Allahu, me gjitha ata që në kanë dekën, në bashkanë gjennet, ja, Rabbel Alemin. E nëse kanë, nuk bëhat kur gjo
Po është rahmet dhe është mëshirë, edhe është shumë normal me kajt me dalin lëtët, po inshallah sa herë që dalin lëtët mërë gjallë ti, edhe mërë i vajzë ti, e mërë i babë, e mërë i nënë, sa herë që dalin lëtët, ngriti dorë dhe bandoa që Zotit gjennetin nësip t'ja u banje dhekmive tonë. Velhamdulillahi Rabbil Alemin.